Planeti I dytë banohej nga një mendje madh. Ja vizita e një admiruesi, I thiri nga larg mendje madhi, kur dalloi princin e vogël. Për mendje mëdhenjt, njerëzit e tjerë janë një shkallë më poshtë. Thjesht admirues. Mirëdita, tha princi I vogël. Keni një kapele qesharake. Kapelen e kam për të përshëndetur, ju përgjigj mendje madhi. Përshëndes ata që më brohorasin. Fatkeqësisht këtu nuk kalon kur ndonjë njeri, dhe unë nuk kam këtë përshëndes. Vërtet? Tha princi I vogël që nuk po kuptonte asgjë. Përplasi pra duart njëra me tjetrën, e këshilloi mendje madhi. Princi I vogël përplasi duart me njëra tjetrën. Mendje madhi përshëndeti për ulësisht duke ngritur kapelen. Këtu mund të argëtohesh më shumë se sa tek mbreti, tha me vete princi I vogël, edhe vazhdoi të përplaste duart njëra me tjetrën. Mendje madhi vazhdoi të përshëndeste duke ngritur dhe ulur kapelen e tij. Pas pak minutash, princi I vogël u mërzit me monotoninë e lojës. Edhe nëse të bie kapelja për dhe, çfarë bën? Por mendje madhi se dëgjoi, sepse nuk deshi ta dëgjonte. A më admiron vërtet? E pyeti ai princin e vogël. Çfarë do të thotë të admiroj? Të më admirosh do të thotë se pranon se u jam njeriu më I shquar I planetit. Por ti je njeriu I vetëm mbi planetin tënd. E ç'rëndësi ka? Thuaj se më admiron. Të admiroj, tha princi I vogël duke ngritur supet. Por për çfarë mund të vlej kjo? Edhe princi I vogël u largua. Me të rriturit nuk di si të sillesh, tha ai me vete duke u larguar.